Rreth 200 hektar kryesisht me kullot janë përfshirë nga flakët në Malin e That, pranë parkut kombëtar të Prespës në bashkim Pustec. Forcat e shërbimit të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi, forcat e armatosura të repartit ushtarak Drenov, ato të agjencisë rajonale të zonave të mbrojtura, shërbimi pyjor, emergjencat civile të tjerë janë në territor në luftë me flakët prej disa ditësh. Prefekti i qarkut të Korçës Nerti Ljole bën me dije se zjarri nuk mendohet të ketë qenë i qëllimshëm. Megjithatë, në këtë situatë me temperatura të larta, duhet treguar kujdesi maksimal. Duke qenë se edhe terreni është i thyer dhe distanca është e largët, jemi përpjekur ta organizojmë punën në mënyrë të tillë që të ndryshojmë grupet e angazhuara të forcave. Situata paraqitet më e normalizuar, sidoqoftë do të duhet pritur sepse dreka sjell temperatura më të larta edhe era nuk e favorizon, po jemi besim plot që fal këtij angazhimi do të mund të bëjmë neutralizimin e gjithë perimetrit të zjarrit, duke shpresuar që nuk do të jetë më e nevojshme që të mobilizojmë edhe ndërhyrje nga ajri, siç kishim para dy ditësh ku helikopteri Cougar dhe dy avion të ofruar nga pala maqedonse na ardhën në ndihmë dhe e ulën shumë intensitetin e vatrës së zjarrit. Janë marrë të gjitha masat, un kam qenë në komunikim të vazhdueshëm me ministrin e mbrojtjes, i cili e ka në vëmendje të posaçme. Mesazhi që përcjell Jole është se mbrojtja e pyjeve është detyrë e të gjithëve, ndaj duhet të tregojmë kujdes për të mbrojtur në mënyrë që të shmangem pasojat e rënda në mjedis.